Si kaloni? Si jeni? Mirë, çfarë bën? Si jeni? Fermerët e serave, ju i keni gjitha këta? Si jeni, mirë. Shumë mirë. Ta janë gjithë fermerët e këtyre serave? Super. Mirë? Tu jemi në fshatin Hoxhaj, është një nga fshatrat më punëtor të bashkisë Poliçan, ku si që shini dhe vetë, të gjitha tokat që ka fruar natyra, këta i kanë stolisur duke i kthyer mbi 30 hektarë sera. Kjo është dhe falë subvencionit që kanë marrë nga AZHBR-ja, po thuaj se të gjithë në masën 100%, të gjithë fermerët që kanë aplikuar pranë AZHBR-s, kanë fituar subvencion. Dhe këtu gjej rastin të falenderoj ju dhe qeverinë shqiptare, zonja ministre, kuptohet dhe nga bashkia nuk ka munguar ndihma dhe nuk do të mungojë edhe në të ardhme, edhe për lejet e ndërtimit, qoftë infrastrukturën rrugore, qoftë për energjinë elektrike, dhe shpresoj shumë që ky bashkëpunim do të vazhdojë edhe në të ardhme së bashku, në mënyrë që ne të stimulojmë dhe fermerët, edhe blegtorët tan, që të shtojnë prodhimtarinë natyre, të shtojnë serat, të shtojnë edhe baktirë. Ju falemderit, zonja ministre, për gjithë shka që keni dhënë, se besoj se fshati Hoxhaj është besoj nga të vetmit, që ka fituar 100% subvencionin e programit të AZHBR-s. Faleminderit shumë kryetar. Në fakt, si të pëthoja, unë e kam vërre Hoxhaj gjithmonë me admirim, sepse sa herë që kaloj këtu, për të shkuar të ndonjë nga agroturizmat që gjënde në zonë, cilat kemi mundur të mbështesim edhe për të dojnë një frym tjetër zonës, sepse ato janë të rëndësishme edhe për të krijuar treg pikërisht për këto produktet që prodohen. Dhe Hoxhaj më ka surprizuar sepse e shof sa herë, prej 2017-ës e këtej, e shof si përfaqja në zjeruar. Gjithmonë shof serat e reja që ndërtojnë edhe fakti që këtu kemi rini që ka zgjedhur të merret me bujqësi dhe të prodhojë dhe të vazhdojë traditën e familjarëve të tyre, babalarëve, është një faktor shumë i mirë. Hoxhaj është kthyer në një qendër të rëndësishme të prodhimit edhe për eksport, rrangulli, speci, domatia, prodhohen këtu me cilësi mjaft të lartë dhe shkojnë në tregje të sofistikuara të Evropës, dhe për këtë më shumë mirë. Ne po mbështesim sa mundemi, e kemi rritur buxhetin në dispozicion edhe për mbështetjen e drejtë për drejtë në fakt për fermerët, kemi futur masa të posaçme për serat, jo vetëm ndërtimin e serave të reja, që e kryem këtë falë programit i partë, por kemi mbështetur serat edhe për zëvendësimin e plasmasit në masa të ndryshme. Vitin e kaluar kemi futur një masë të re, kemi prezantuar një masë të re që ka të bëjë me farat dhe fidanët, me rimbursimin për farat fidanët. Eksperienca e këtyre, zonja ministre, e këti fshati po përhapet. Fshati tjetër ma tanë fushpesht, të njështë një brakula, fshati. Brakula, që kanë si përfaqe më të mëdhaja se ote. Po ecën me ritme shumë të larta në ngritjen e serat e shpreja. Kërë plako e fshati fushpesht. Dhe kjo eksperiencë këtu, sepse duke pa punësimin një, që kërë fshati me i punësuar, familjar, dhe ata po këthen nga kurbetit e shti, dhe po i veskojnë aty në sera, në po si kryesisht në sera, duke marrë eksperiencën e këtij fshati. Ajo që vlen për të theksuar është sepse edhe moshat e reja, mua më kanë ardhur edhe në zyrë, edhe këtu kemi bërë takime të tjera, më kanë ardhur djem edhe nga 17 vjeç, nga 18 vjeç, se nuk po e shoh atë djalin, që rithu që i bëm linjën elektrike. I çuam në kurbeti për investor. I çuam linjën ser. Po pra, i çuam linjën elektrike aty që po vazhdojnë traditën e baballarëve të tyre. Dhe kjo ka prerë dhe rrugën e migracionit dhe po kthehen nga migracioni falë dhe programit të AZHBR-s. Bravo pra që kanë ardhur të gjithë djemtë. Po ti shofësh mosha rinore, kjo bën që është një trend i ri. Si shkon puna? Produkti fantastik. Super cilësi. Super cilësi, e shumë i mirë. Ku shkon kë? Ky jashtëti. Jashtëti. Ku e shisni ju? Ku e ke shitur specin deri tani? Në Lushnjë te Rinaldi. Te Rinaldi. E ke filluar specin që në cilë brill? Që në... Në mars, në 10 mars. Që në mars, në 10 mars ke filluar të ishë. Tania? Tania jemi drejtë për fundimit. Sa tonë kënë zjerë? Po të vajzë e të në 120 kuintal të lymë. 120 kuintal të lymë. Të gjithën ke Rinaldi? Po të vajnë 90% e Rinaldi. Dekor. Dhe si ka qënë qmimi? Shumë i mirë. Kemi pasur një rezultat fantastik me eksportet. Kemi bërë 5 milion euro eksportet vitin e kaluar, ndërko vetëm 5 mujore në pari me rritur me 15% të tjera, ambik të 5 milion. Jemi shumë mirë me tregusit e eksporteve.
Dhe jemi mirë sepse ju keni prodhuar, jemi mirë sepse ju keni vazhduar të punoni, jemi mirë se jemi rritur edhe në vlerë, pra këta kanë bërë edhe më shumë para, edhe çmimet kanë qenë më të larta. Ndikojnë dhe farat, kjo është një farë që është futur vjet për provë, dhe si vjet është si farë ere kjo. Kjo ka dhenë shumë rezultat. Tash bio, po bën një muaj pas për fati e ba plera. Para? Para, asë një. Se ne tani shpunim. Duhet bësh punimin e tokës, pa? Dhe izolojmë. Qarkullim bujësor? Po. Të bësh? Edhe e mbitëm shtator, trangull. Në shtator fillon me trangulli, po pastaj? Pastaj dorë të parë spesë, pra. Je organizuar me pikat e grumbullimit, të thonë ata se qarë produkti duhet të mbjellësh? Dhe të ka sillë kjo një lloj sigurie në vetvete për parashikimin e prodhimit, parashikimin e të ardhurave. E ke dëshirën. Derisa të thotë një pikë që mbjellë kështu. Por, sa kohë keti me këtë serë? Kjo serë ka 3 vite që është në kohë. 3 vite. Por, para, merë shëve serë? Po, prindri po bëjnë 10 vjetë që merë. Ku e qonë e produktin më parë? Në fizim në treg, në lushi, në treg më berat. E shisin në treg të hapur? Në 3 vite po bëjnë që kemi fituar me eksport. 2-3 vite. Edhe jeni më mirë me eksport? Po, shumë më mirë. E kuptam, kryetar se ne sëndmojmë një shpesh dhe unë shpesh erë bëj debate në parlament. Politika jo në ndërtimit edhe në mbështetje se kemi ndonë pikave të grumbullimit, zjerimit të pikave të grumbullimit, qoftë në kapacitete, qoftë në përmirësimin e standarteve që të garantoni një seleksionim të produkteve cilësore dhe paketimin më pas që shkojnë në produktet në tregjet ndërkombëtare. Ka dhe rezultate dura, sepse ka lidur fermerën pikërish nga ferma, me pikën e grumbullimit, me tregjet ndërkombëtare. Se ndryshe më rëpara, kur s'kishin pikat e grumbullimit, vinin kamiona, mbusheshin ose në treg, ose mbusheshin direkt në serë. Duke rritur cilësin, keni garantuar dhe prodhimtarin, me të rëshitja. Më shumë mirë që pata mundësin të vijë dhe të shoh nga afër punën që ju bëni, t'ju takoj dhe të dëgjojmë problematikat sigurisht, sepse dhe për këtë jemi këtu. Nuk e konsiderojmë bujësi një sektor që e kemi mbyllur ciklin, është një kantier i hapur në vijim, ku sa më shumë punë të bëjmë, aq më shumë mbështetje të japim, aq më shumë juve mund të forconi pozitat tuaja dhe ekonomit tuaja familjare dhe të vazhdoni më pas të tërhiqni kështu siç keni bërë zinxhir edhe brezin tjetër dhe është falë punës tuaj kjo, edhe ullinj edhe vreshtat, është bërë një punë gjigande edhe me vreshtarinë edhe reflektohet pastaj edhe me kantinat që hapen sepse kanë produkt për të tërhequr, edhe me agroturizmat që hapen sepse kanë produkt për të tërhequr. Agroturizmat nuk do mund të ekzistonin dot nëse do blinin produkte importi. Sepse ai që vjen në një agroturizëm preferon të konsumojë produkte lokale të territorit të rreth rrotull bujtinës dhe pikërisht kjo gjë ndodh këtu. Ajo që ka ndodhur në qarkun e Beratit po shikoja pak është 2.5 fishuar sasia e prodhimit të perimeve në qark, që flet për një zjerim të sipërfaqes së serave gjithashtu, që flet për zjerime të prodhimit në fushë të hapur. Edhe për faktin që njerëzit janë në punë, duan të prodhojnë, sepse ja kanë gjetur hajrin bujqësisë edhe krijojnë një ekonomi të mirë. Për para se të vinit ju në falë që në të prezo një Lisa, ne kishim një bisedë së bashku dhe i pyeta si është viti 2023 në krahasim me 2022. Dhe fatë shumë njëra për jo. Është më mirë se 2022.